Është kënaqësi e veçantë që të jemi sot në këtë sofër gjithë së bashku, për cilën i falenderoj shumë që keni ardhur. Të ndajmë jo vetëm një moment sa tradicional, edhe të bukur të këtij iftari tradicional që e shtron Bashkia e Shkodër me kënaqësinë më të madhe për ju, edhe si mesazh i vllazërisë e traditave më të mira shqiptare. Unë jam shumë i kënaqur dhe ju uroj një agjërim të lehtë, e të pranuar. Ju uroj shëndet e paqe në familjet tuaja dhe uroj që kështu në tavolina tilla të mblidhemi gjithmonë së bashku. Teksa jemi mbledhur sonte në këtë sofër, në këtë iftar të begat nga Bashkia e Shkodrës, padyshim se ndjejmë jo vetëm kënaqësinë ose ngrohtësinë e bashkimit, por edhe bekimin e një rasti më të veçantë. Sepse pranvera e natyrës është bashkuar me pranverën e Ramazanit, që është muaji i mëshirës, i dëmshurisë dhe i reflektimit. Prandaj ftoj veten time dhe gjithë të pranishmit që të mbjellim sa më shumë në këto ditë që kanë mbetur faren e mirësisë, të faljes, të dhurimit të dashurisë, por edhe të solidaritetit dhe bojarisë për ato të cilët kanë më shumë nevojë që na rrethojnë. Sepse kur pranvera mbush natyrën me lule, Ramazani mbush zemrën me dritë. Edhe këtu kemi të bëjmë pikërisht me një lloj harmonie të rrallë dhe një bekim që duhet ta ndajmë dhe ta forcojmë njëri me tjetrin. Zoti të nderoft për këtë organizim, i nderori kryetari i bashkisë, mirënjohje të thellë nga Meftinia e Shkodrës, edhe për organizimin dhe me lutjen që inshallah Zoti pranon agjërimin atyre të cilët kanë agjëruar dhe lutjet gjithashtu. Ramazan Mubarak, me zemër të mirë dhe iftar të mirë. Faleminderit.